jo vetëm masive, si që janë këto, por dhe të një individit vetëm. Rëndësi ka kauza të cilën e përfaqëson individi, apo grup individësh, apo një sasi e madhe e qytetarëve, siç ka dalë të rrallë. Se nga qëndrimi që mbahet ndaj protestave, varet dhe shkalla e demokracisë, e lirive dhe drejtave të njeriut nga majoranca, qeveria dhe klasa politike. Në rasti konkret, unë e mbështes këtë protest të qytetarëve, të rinjve, por kam edhe rezervat e mia në lidhje me këtë hetim, jo për ta kritikuar, jo për ta ignoruar këtë protest, po për t'i shtuar vlerat dhe që ky protest i shërbej në përgjithësi interesave të shumicës shqiptarëve. Dihet një shprehje popullore thotë që kur qan fëmia thotë jep si se ema. Pra fëmia qan kur do të pi, po një nën kur e dëgjon fëmin ose kur se dëgjon dhe nuk i e për të pirë, ajo nën është kriminale. Se nuk duhet ta lej fëmin të qaj derisa të vi gati për të vdekur. Kështu janë treguar të gjitha qeveritë mbas rrëzimit të diktaturës komuniste, që nga ato të Sali Berishës edhe deri tani të Edi Ramës. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe që i ka rënë këtij populli dhe që sot këta e quajnë këtë demokraci. Për mua kjo nuk është demokraci. Dhe do mundohem ta shpjegoj një për një, edhe në ndihmë të protestuesve, edhe në ndihmë të atyre që kanë mendime ndryshe apo që bëjnë sikur nuk kanë këto mendime, po i fshehin këto mendime. Do përmend, ja vlen, besoj, një thënie, një perifrazim të analistit Shkullaku, që tha, në bulevard, po lind gërmadhash një jetë e re. Por... E ka thënë Schilleri ato? E ka thënë dhe Migjeni. Jo, Migjeni s'ka thënë, jo, s'ka thënë gjë të tillë Migjeni. E ka thënë. S'ka rëndësi, pra, ka rëndësi se kush e ka thënë. Jo, ka rëndësi sepse nuk e njohin fare, e kupton? Është shprehje e shkrimtarit gjerman Friedrich Schiller dhe ja atribuojnë Migjenit. U kombajmë te shprehja. Pra, zoti Shkullaku e pranon që deri më sot ne jemi gërmadh. Shqipëria është gërmadh dhe unë e mbështes. Është një gërmadh, por po tham që shteti jonë është gërmadh. Në radhë parë, unë mendoj se është shoqëria jonë gërmadh. Se ka arritur që shumë pak protesta qytetare janë bërë në Shqipëri të 35 vjetë. Protesta zakonisht i kanë bërë partitë politike thjesht për të marrë pushtetin, ose për të rrëzuar nga pushteti atë që është në pushtet. Dhe kjo është fatkeqësia jonë. Por, në këtë drejtim, bie në kundërshtim me kërkesat e protestuesve që thonë Berisha në burg, Rama në burg. Rama i jep dorëheqje. Këto janë kërkesa maksimale, sepse u fillua me mbrojtjen e Zvërnecit, me mbrojtjen e atyre që e kishin emrin ato zojt. Flamingot, që ne si kishim bjore emrin më parë, dhe përfundoi te Rama në burg dhe Berisha në burg. Tani, që këta të shkojnë në burg, pra këta pas kanë bërë zullume të mëdhaja, pas kanë bërë krime të mëdhaja. Por pikërisht që të kalohet nga flamingot, nga mbrojtja e plazheve apo e zonave të mbrojtura, të kalosh direkt te burgu, unë mendoj se është një shkretire madhe. Pa ty është thelbi se shkon përtej flamingove protesta sot. Po, puna është që ka arritur protesta të gjykoj deri në burgun e këtyre shkaktarëve, e këtyre anti-shqiptarëve, banditëve që e kanë shkatruar këtë Shqipëri, është një shkretire madhe, një heshtje madhe. Prandaj, unë mendoj se edhe ato partitë e reja politike që tentuan të shfrytëzojnë këtë protesta për kapitalin e tyre politik, por që kanë heshtur për turpin e tyre, duhet ishte bërë gjyqi politik i të gjithë zhvillimeve ekonomike
juridike, ushtarake e sociale të 35 vjetëve. Pa e bërë gjyqin, është një lloj sikurse të vi një pacient në spital dhe mjekët në vend të bëjnë analiza, të bëjnë konsulta, se të përcaktojnë diagnozën, të fillojnë të thonë largohu ti sëmundje, ose si puna e skeqet të ati cekes, hiqmë të largohu të laslek, hiqma të laslek. Pra, të bërtasësh e të ullurish largohu apo futur në burg Rama dhe Berisha, pa i bë një analizë që pse u arrit deri këtu, u mendoj se nuk ka zgjidhje. Njëkohësisht një mungesë serioze e këtyre protesteve është mungesa e drejtuesve, e organizatorëve. Fsheja atyre, në qoftë se ka qëllime serioze, qëllime në shërbim të demokracisë dhe shtetit ligjor të Shqipëri, atëre nuk ka pse fshihen. Edhe plumin balli sikur ta marrin, duhet dali përballë. Duhet dali përballë në protesta, jo t'ia lënë dorën amatorëve, t'ia lënë mikrofonin njerëzve anonim, njerëz që s'kan asnjë lloj reputacioni, asnjë lloj niveli, po vetëm din të ulurin, din të shajnë, din të bërtasin, e din të kërcënojnë. Nuk është ky qëllimi i protestave. Aq më tepër të rinjve e studentëve që marrin pjesë në të. Edhe aty, me sa shohun, nuk janë protestues njerëz shumë gjetur rrugëve. Janë njerëz serioz, njerëz intelektual, prandaj këto thirrje që bëhen duhet kishin ardhur crescendo. Edhe para fare duhet ishte për analiza. Por, prapë në ndim të atyre që unë përkritikoj. Unë i kam bërë analizën 35 vjeçare të politikës shqiptare, të gjithë zhvillime politike. Dhe kam arritur në konkluzionin që askush deri tash se ka përmendur, unë i kam përmendur edhe në intervista televizive, edhe në shkrimet e Gazetës Sot. Për mendimin tim, unë kam arritur në përfundimin që në Shqipëri për 35 vjet është zbatuar një skenar kriminal anti-shqiptar për ta shndruar Shqipërinë në një shprehje gjeografike dhe shqiptarët në një vend kolonial ku pasuritë kombëtare shfrytëzohen nga kolonizatorët e huaj, pavarësisht se nuk cilësohen si të tillë, dhe shteti dhe qytetarët shqiptar nuk kanë përfituar asnjë euro nga shfrytëzimi i këtyre pasurive. Kjo vërteton më së miri se ky skenar kriminal anti-shqiptar është realizuar plotësisht dhe për këtë fajtor janë Sali Berisha në fillim dhe Edi Rama. E kam thënë dhe po e përsërit. Historia botërore njeh shumë vende të pushtuar dhe të plaçkitura nga hordhit të ndryshme barbare në përbot. Por historia e njerëzimit nuk ka njohur asnjë vend ku të shkatërrohej dhe të plaçkitej nga pushtetarët e vendës. Aq më tepër në shekullin e 21, kur në Shqipëri klasa politike mori përsipër ta bëjë Shqipërinë si të gjithë Evropa. Por këta i vun kazmë, bën të kundërtën. Pra, çfarë detyre morën ta? Por në këtë detim unë vë me shumë faj Bashkimin Evropian. Sot kur ngrihen gjithë këto protesta, gjithë kjo rëni kanë 8 ditë, pavarësisht nga preteksti i flamingove apo i zvërnecit. Këta kanë shfrytzuar autoritetin dhe emrin e familjarëve të presidentit Trump për ta bërë mediatike. Se po mos ishte këta, ishte dikush tjetër, apo të ishte shqiptar, s'ma merr mendje se do shkruante media botërore për këtë punë. Prandaj, unë mendoj se nuk është kjo arsyeja e rezultatit, e efektit të kësaj proteste, po janë pikërisht pjesëmarrja në këto evente, në këto kritika të kësaj familjes Trump, që edhe në Amerikë kuptohet për problemet e tyre luftën politike që bëhet atje, e ka përdorur, e ka shfrytzuar këtë rast. Tashti, historia e jonë, e këtyre 35 vjetëve, ka bërë, do thonë, po ku e ke lexuar ti këtë skenar, do më thonë, ata kundërshtarë, që se pranojnë këtë. Nuk ka nevojë ta lexojnë. Populli shqiptar e ka pësuar në kurrizin e tij të gjitha tragjeditë 35 vjet. Shkatrimi dhe grabitja e gjithë pasurive kombëtare nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës. Dhe kjo bëri që shqiptarët, rreth 2 milion shqiptarë të largohen nga vendi. Kjo është një tragjedi edhe është një krim i madh që s'ka ndodhur në asnjë vend të botës me kaq masivitet. Edhe në këtë formë. Por e keqja është se
ndonë se shikon që ç'a bëhet në Shqipëri, prap ambasadori i Bashkimit Evropian Silvia Gonzato, të cilit unë i bëra një letër të hapur në gazetën sot, po që as ka reaguar fare për këtë punë. Çdo mend, ai thotë që është ky anonim që më dërgoi mua letër anonime. Po ky shikon personin, nuk shikon problemin. Sepse u dik, sepse janë bashkëfajtor dhe bashkëautor me qeveritar ata, me klasën politike shqiptare në të gjithë katraorët që kanë ndodhur në Shqipëri. Ky ambasadori ka deklaruar që Shqipëria pas ka arritur rezultate të shkëlqyera, të jashtëzakonshme. Ku i pa këto rezultate të jashtëzakonshme? Ku i mori të dhëna ky? Po këto tash ai vati mori pjesë, shoqëroi edhe protestat aty. Ai pa protestën, çfarë po thoshin protestarët? Bravo Sali Berisha, bravo Edi Rama? Apo akuzonin qeverinë edhe klasën politike për shkatrimin e Shqipërisë? Atëre, pse mburrin ta të Edi Ramën se pas ka bërë namin në Shqipëri, pas ka plotësuar Shqipëria kushtet? Kush janë ato kushte? Pse nuk i deklarojnë? Pse s'bëjnë transparente? Po thonë Shqipëria ka plotësuar kushtet. Asnjë kusht s'ka plotësuar Shqipëria. E kam deklaruar dhe po e the prap. Në Shqipëri, sot e 35 vjet, nuk ka ekzistuar asnjë element i demokracisë dhe shtetit ligjor. Shumit janë shkelur me liritë dhe drejtat e njeriut, shumica e shqiptarëve shtypin dhe shfrytëzohen egërsisht nga regjime kriminale antipopulore. Vendi komandohet nga krimi dhe korrupsioni kolosal. Nga një diktaturë. Bashkimi Evropian heshti edhe kur në 24 korrik të vitit 2024 bërë pazarin Berisha me Ramën dhe urdhruan besik të tyre deputet një miratuan ligjin famkeq të zi antidemokratik, antikushtetues të listave të mbyllura, me të cilat ky ligj vulosi që e nxori shqiptarët i nxori jashtë loje, u dha çelësi në dorë. Pra ishte shkelje e neni dytë kushtetutës, që thotë sovraniteti në Shqipëri i përket popullit. Tani me këtë ligj të mbyllura, sovraniteti i popullit, që populli jon ka ngelur vetëm çelësat e kashën në dorë. Prandaj këta heshtin, prandaj e mbështesin Edi Ramën edhe këtë pushtet, edhe këtë regjime i mbështesin sepse janë vetë bashkëfajtor me këta. Edhe heshtin dhe nuk ndihen. Tani çfarë ka bërë Edi Rama mbas Sali Berishës? Ne kishin shpresën dhe prandaj ky thot burrët më kanë dhënë mua me miliona vota. Ta dhanë votën sepse besuan se do ndryshoje, sepse i premtove popullit shqiptar se do ndryshoje gjithçka të keqe që ka bërë Sali Berisha. Po ky Sali Berisha i hapi arkivolin popullit shqiptar. Ky i vuri kapakun arkivolin. Ky e vdiq dhe çdo ditë shqiptarët po largohen nga vendi sepse nuk shohin asnjë lloj të mira, asnjë lloj shprese, asnjë dritë. Krimi dhe korrupsioni kanë mbuluar vendin. Shqiptarët rrinë për shtëpi të terrorizuar. Çdo ditë lajmet fillojnë dhe mbarojnë me vrasje, me prodhunime, me krime. Atëre ku është ky ndryshim? Në 2013, kur morin pushtet me gjithë mashtrimet elektorale, të parin vendim që mori ky që su bëri përshtypje Bashkimit Evropian ishte i mbylli gojën shqiptarëve të mos ankohen. U mbylli të gjitha zyrat. Që shqiptarët mos ankohen, mos këshillojnë, mos denoncojnë zyrtarët dhe korruptorët. Çfarë është me Bashkimi Evropian? Bashkimi Evropian dhe gjatë 35 vjetëve, edhe kur ndodhi ajo përreshtet në 97-ës, pruri Pelikani, nani na dajco bukjuve. Edhe nuk e parandoloi atë Sali Berishën. Pse?